Shart, po me asociacionin, çfarë pritet të ndodh? A mund të kemi themelim të asociacionit komunave me shumicë serbe gjatë këtij viti apo do të shtyhet si proces? Unë nuk besoj që do të kemi formim të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Republikën e Kosovës, në kontekstin edhe të deklarimit dhe qëndrimit zyrtar të qeverisë së Republikës së Kosovës, por do të tentohet që të përbishtohet në kontekstin edhe të ikjes së përgjegjësisë institucionale të Republikës së Kosovës duke vendosur pengesat të caktora të cilat me aspektin legjitim dhe legal unë i mbështes kontekstin asoj që ne nuk do duhej fare të kemi një monstrum institucional të një pushtetit të tretë në Republikën e Kosovës, por që si rezultat i dialogimit që ka ndodhur dhe është duke ndodhur, Kosova ka dhënë zotimet e saj asistesi të duhet zbatuar. Pra, ne mund të gjendemi ndoshta para ndonjë zgjedhjeve të parakoshme në kontekstin e zgjedhjeve nasionale në Republikën e Kosovës për të rifreskuar qëndrimin, por njëkohësisht edhe ndoshta një ndryshim brenda qeverisë aktuale dhe kjo do të ndihmonte më pas si bara dhe përgjegjësia për të jetuar një veprim të tjetë do të jetë shumë më lehtë për qeverinë që mund të dojnë nga zgjedhjet e parakoshme që mund të mbahen sipas gjitha gjasave nga elementet përkohëse të qeverisë dhe të opozitës mund të pritet që të jetë pranvera apo vera e kësaj e këtij viti që ti drejton kutive të votimit dhe tani më nga formimi i qeverisë që mund të jetë lëvizja vetëvendosje me aleancën për Republikën e Kosovës, para dhe përgjegjësia të ndahet në mënyrë të proporcionale të barabartë dhe kështu mund të ecë puti sa përket zbatueshmërisë së obligimeve shtetërore të Republikës së Kosovës në kontekstin më të gjerë. E shartë, të isha lasej për këtë dyja të sështive, pra edhe dialogun me disë Kosovës edhe Serbisë, por edhe asociacionit të komunave me shumicë serbe. Le të themi, kujt po i ngulet më shumë thika Kosovës apo Serbisë nga presioni që po ushtron Bashkimi Evropian? Do duhet të kuptuar në therë një element interesant se përket draft statusit të asociacionit që ka dorën në opinionin publik, tani më që është themi edhe final. Në atë draft status mund të vret një element esencial dhe thelbësor që është që mbi territoret përkohëse, pra mbi katër komunat veriore, Serbia ka vetëm detyrime financiare dhe nuk mund ta kontrollojë. Në anën tjetër Kosova për të zbatuar vendimet e soja në kuadrë të kësaj bashkësi të komunave me shumicë serbe, në rast se do të ketë një pakënaqësi apo një revolt apo një bllokad nga ky asociacion, atëherë konteksti i zgjedhjes kësaj do të jetë jo gjykata kushtetuese, por do të jetë vetë Brukseli, pra vetë bashkësia ndërkombëtare. Pra mund të lejohet dhe mund të thuhet që po jepet mundësia që të rikthehet një lloj status quo në pjesën veriore, kontekstin e zbatueshmërisë apo mos zbatueshmërisë të asociacionit, ndërsa Kosovës do të jepet mundësia që të ketë prapë një varr të hapur për një dekadë të tërë ku faktorët ndërkombëtar në momentin e caktuar mund të përdorë për të përmbushur kërkesat e tyre financiare, sepse mos harrojmë një gjë. Emisionet përkohëse, qoftë të Bashkimit Evropian, qoftë misionet e tjera, kanë vetëm një qëllim, përfitimin e materialeve që vijnë nga pjesëmarrja në misionet e tjera. Pra, mund të thuhet që po lejohet me dëshirë dhe me vetëdije të plotë që të kemi një vatër krizës të moshme për një dekadë të ardhshme, ndërsa në kontekstin më thelbësor, thika bashkëpunës, po edhe goditja më rënd do të jetë për institucionet e Republikës së Kosovës, për shtetin e Kosovës.